Dashi, gjatë kësaj jave nuk do jeni më nën presion për asgjë dhe mund të filloni disa projekte të mëdha. Nëse keni një lidhje, do jeni më shpresë dhe kjo do të rindes pasionin. Venusi do jetë planeti që do t'ju qëndroj gjithmonë pranë dhe do t'ju udhëheq në rrugën e duhur. Ju beqare do kaloni momente mjaft delikate, por në fund keni për të gjetur personin që do t'ju përshtatet në çdo pikë. Buxheti nuk do të jetë në gjendjen më të mirë të mundshme. Mos bëni gabim të jepni para hua sepse do t'ju duhen për vete. Shëndeti do të ketë shqetësime. Mund të jeni nervoz, mund të keni dhimbje muskujsh dhe probleme me gjumin. Në punë do keni fushë të lirë për të bërë çdo gjë që do mendoni. Gjëra do vendosen më në fund në vi. Demi, gjatë kësaj jave do keni shumë energji dhe gjallëri, do e merrni çdo gjë me optimizëm. Për ju të dashuruari do të jetë një periudhë e veçantë. Do kaloni plot momente romantike së bashku me partnerin tuaj dhe emocionet gjatë gjithë kohës do të jenë pozitive. Ju beqarët nuk duhet kursesi ta teproni me kërkesat për të gjetur princin e kaltër, pasi askush nuk është perfekt dhe pa të meta. Buxheti nuk do të jetë i keq. Përfitoni për të shlyer sa më parë borxhet e marra sepse më vonë do e keni më të vështirë. Shpenzimet kryeni me maturi gjithmonë. Shëndeti ka për të qenë shumë herë më i mirë. Tashmë nuk do të ndjeni më as dhimbje shpine si më parë. Në punë nuk duhet të nxitoheni për asgjë sepse gabimi më i vogël do t'ju aprish të gjitha planet. Binjakët, këtë javë prioritet do të ketë familja, fëmijët dhe të afërmit. Do ju kushtoni edhe më shumë rëndësi atyre. Ju të dashuruari do i përkushtojnë edhe më tepër jetës tuaj sentimentale dhe marrëdhënia me partnerin ka për të qenë më e ngrohtë. Të kaluarën e trishtë të mbushur me probleme do e lini një herë mirë pas krave. Ju beqarët do ndihmoheni nga Venusi dhe do e gjeni më shpejt nga sa mendoni princin tuaj të kaltër. Perspektivat financiare janë goxha të mira. Do arrini ta mbani gjithkohës gjendjen të qëndrueshme dhe do i kryeni edhe shpenzimet e nevojshme. Gjendja shëndetësore do vazhdoj të mbetet e mirë edhe pse mund të keni her pas here shqetësime elementare. Në punë do jeni mjaft dinamik dhe të gjithë do t'ju adhurojnë. Do merrni edhe disa shpërblime. Nga forja, gjatë kësaj jave do ju realizohen të gjitha ëndrat dhe do i shihni gjërat me një sy tjetër. Nëse keni një lidhje, jeta juaj nuk do të jetë shumë e mirë. Shpeshherë do jeni në tension dhe do keni debate të forta me partnerin. Mos u nxitoni në asnjë mënyrë për të marrë vendime të menjëhershme. Ju beqarë gjithashtu duhet të bëni kujdes pasi persona që do takoni nuk janë bërë posaçërisht për ju. Bëni edhe pak më shumë durim. Gjendja financave do të jetë goxha më e mirë dhe do arrini të kryeni edhe disa investime me interes të madh. Edhe shëndeti ka për të qenë i mirë në tërësi, pavarësisht se nuk do të mungojë her pas here ndonjë dhimbje koke apo barku. Në punë do keni sukses të garantuar dhe përveç vlerësimeve do merrni edhe shpërblime. Luani, hidheni pas krave të shkuarën e hidhur këtë javë dhe esni për herë me skema. Ju që jeni në një lidhje do keni disa mosmarrveshje me partnerin sepse sjellja e tij do t'ju duket i papranueshme. Do kishit preferuar që ai të tregojë më i hapur me ju. Më në fund, falëmbështetjes së Venusit edhe ju beqarët do mund të takoni personin ideal. Jeta juaj do të ndryshojë rrënjësisht. Edhe me financat do keni shumë fat. Buxheti juaj do të rritet mjaft dhe kjo do t'ju lejojë të bëni pak më shumë shpenzime. Falëmbështetjes së Marsit dhe Venusit tek shëndeti nuk do keni për çfarë të shqetësoheni. Merruni edhe me pak sport. Në punë do jeni të vendosur të realizoni të gjitha objektivat e do t'ja dilni mban me sukses. Virgjëresha, her pas here do t'ju dalin edhe probleme gjatë kësaj jave, megjithatë fal të afërmve do të mund t'i kaloni të gjitha. Jupiteri do e mbroj jetën sentimentale për ju të dashuruarit dhe të kaloni plot momente të këndshme së bashku. Kujdes duhet të bëni vetëm me xhelozinë, sepse atëherë kur nuk e prisni mund t'ju shkaktoj vërtet probleme. Ju beqare do keni takime të papritura dhe do mund të filloni lidhje pasionante. Në planin financiar do ekzistoj gjatë gjithë kohës ekuilibri dhe mund të bëni pa frikë edhe ndonjë shpenzim të vogël. Shëndeti do të jetë i shkëlqyer, por nuk abuzuat me pijet alkolike dhe ato energjike. Në punë të gjitha ëndrat do t'ju bëjnë realitet. Do i ngjisni shpejt shkallët drejt suksesit dhe do ndiheni të plotësuar. Peshorja, këtë javë fokusi juaj do të jetë familja.
Çdo gjë tjetër vjen pas saj. Nëse jeni në një lidhje, hëna ka mundësi të ndikoj pozitivisht tek jeta juaj sentimentale dhe emocionet do të jenë shumë herë më të forta. Nuk do mungojnë as surprizat e këndshme nga ai që keni në krah. Ju beqara duhet i merrni gjërat me qetësi dhe në asnjë mënyrë nuk duhet të nxitoheni. Kjo javë do të jetë mbushur me të papritura fantastike. Në planin financiar do jeni më shumë fat. Gjendja jo vetëm që nuk do të ketë probleme, por ka mundësi që të jetë edhe më e begat. Shëndeti do jetë i mirë dhe pa probleme. Nuk do prekeni as nga viroza të stinës. Në punë do jeni në rrugën e duhur për të arritur atë që dëshironi. Vazhdoni kështu dhe të gjithë do t'ju mbajnë në gojë për suksesin që do arrini. Akrepi. Nëse doni që gjërat ju ecin mirë këtë javë, duhet i pranoni gabimet dhe të mundoheni t'i ndreqni. Për ju të dashuruari do të jetë një periudhë mjaft sensuale dhe e bukur. Gjithçka që keni dashur do të ju realizohet më së miri. Ju beqarë duhet të tregojeni shumë të kujdesshëm dhe nuk duhet kurrësisht të pranoni të dilni me persona fanatik dhe xheloz. Do vuani në të ardhmen. Me financat do jeni më të organizuar e më të arsyeshëm. Nuk do ndodhë asgjë e papritur, po bëhet kujdes. Shëndeti do të jetë goxha i mirë. Do keni imunitet të fortë, nuk do prekeni nga asgjë. Në punë do jeni mjaft profesionistë dhe do i habisni që të gjithë me ato që do arrini. Vazhdoni në këtë rrugë dhe keni për të parë se ku do arrini. Shigjetari. Gjatë kësaj jave do keni nevojë etike për të forcuar bazat tuaja dhe do largoheni nga vetja persona toksik. Nëse keni një lidhje, ka rrezik që rutina ta pushtojë jetën tuaj dhe her pas here do ndjeni si të mbytur. Mundohuni sa më parë të shtoni dozat e fantazisë, sepse në të kundërt keni për të pasur probleme shumë serioze. Ju beqarët nuk duhet kurrë të bëni premtime para se të jeni të sigurt për hapat që do hidhni, sepse mund të pendoheni e mund të lëndoheni. Në planin financiar gjendja do mbetet e njëjtë. Bëni sa më shumë kujdes që të mundni me shpenzimet. Shëndeti nuk do të jetë i mirë. Këshillohuni sa më parë me mjekët nëse nuk doni të keni probleme më serioze. Në punë do bëni edhe sakrifica vetëm që situata do ndryshojë për mirë. Me pak mundim do t'ja dilni mban. Britsjapi. Ka mundësi që këtë javë Merkurit ju destabilizoj tërsisht. Her pas here nuk do merrni dot as frymëlirisht. Ju të dashuruarit nuk do arrini dot të ruani harmoninë e jetës tuaj sepse shumë persona do ndërhyjnë dhe do t'ju ashkatërrojnë atë. Mirë është të gjeni momentet e duhura e të flisni qetësisht me atë që keni në krah. Ju beqarët, sado që të mundoheni, nuk do arrini dot të gjeni personin tuaj të ëndrave. Gjendja e financave do të jetë më kënaqshme se një javë më parë, megjithatë mirë është të mos kryeni shpenzime të nxituara pa u menduar. Shëndetin duhet ta keni më tepër nën kujdes sepse lodhja mund të sjellë probleme. Në punë do jeni elokuent dhe bindës. Çdo gjë që keni menduar do e arrini sa hap me mbyll syt. Ujori. Gjatë kësaj jave do jeni më të ndërgjeshëm për gjërat që do bëni dhe do mbani përgjegjësi. Për ju që keni një lidhje, asnjë planet nuk do ndikojë, prandaj çdo gjë do varet prej mënyrës se si ju do silleni. Mundohuni sa më parë të zgjidhni mosmarrveshjet e mbetura pezull prej kohësh në mënyrë që të ndiheni edhe më të qetë. Ju beqarët do jeni më të privilegjuar e do arrini ta gjeni shpejt personin tuaj të ëndrave. Sektori i financave nuk ka për të pasur probleme sepse në çdo moment do dini mirë si të veproni. Gjendja shëndetësore do vazhdojë të jetë e qëndrueshme. Nuk do keni më as dhimbje koke, as dritje trupi. Në punë do t'ju dalin her pas here disa probleme, por nuk duhet ta lëshoni veten. Gjithçka mund të kalohet me durim dhe këmbgulje. Peshqit. Gjatë kësaj jave do i planifikoni gjërat më shumë kujdes dhe do i hidhni hapat pasi të jeni plotësisht të sigurt. Nëse keni një lidhje falëndikimit të Saturnit, jeta juaj do të jetë më pozitive se më parë. Do shihni vetëm përpara dhe do mundoheni ta bëni çdo çast sa më interesant. Ju beqarët më në fund do merrni frymëlirisht sepse do e gjeni që ditët e para personin që keni ndërruar prej kohësh. Të ardhurat do përmirësohen ndjeshëm. Shfrytëzojeni mundësinë për të bërë investime të menduara dhe pse jo edhe për të hequr disa para më njëan. Shëndeti do të jetë tetë i paqëndrueshëm. Herë do jeni në formë, herë do keni shqetësime nga pjesë të ndryshme të trupit. Në punë do keni rivalitet shumë të fortë, por me pak kujdes dhe këmbgulje do dilni të parët.